Pasi që ndroj 12 ditë në radhë, Dania Moliva që mbante 102 kontejnerët me mbetje të rrezikshme të kthyera nga Tajlanda, u ankorua rrethosh 7:30 të mëngjesit të kësaj të premtje në portin e Durrësit. Pas ankurimit, nisi me njëherë shkarkimi 102 kontejnerve, brenda të cilave, dyshohet se janë 2100 tonë mbetje të fabrikave të Çelikut, të cilat përmbajnë lëndë të rrezikshme. Kontejnerët më pas janë ngarkuar në trajlera dhe janë transportuar me masa sigurie nga policia drejt Porto Romanos, aty ku pranë ekoparkut është krijuar një ambient i posaçëm për depozitimin e kontejnerëve. Hapësira në pamje është një pronë sekuestruar nga Agjencia e Sekuestrimit të Pasurive të Konfiskuara, e cila tashmë do të shërbejë si vend depozitim për mbetje toksike. Më herët ditën që Ania Moliva mbërriti në radën e portit të Durrësit, Prokuroria Durrës vendosi sekuestrimin në 102 kontejnerve me mbetje toksike, ndërsa kërkoi që ato të ruhen në një ambient të sigurt dhe të vëzhguar 24 orë me kamera, pasi pritet që të analizohen. Mostra për të kryer analizat nga kontejnerët me mbetje të rrezikshme ka kërkuar edhe Rrjeti i Bazelit, që denoncoi i pari skandalin e trafikut të paligjshëm të këtyre mbetjeve nga Shqipëria në drejtim të vendeve aziatike. Rrjeti Bazel, por edhe opozita, kanë kërkuar që ekspertiza e mbetjeve në kontejner të bëhet në mënyrë transparente, me praninë e tyre pasi kanë dyshime se mund të manipulohet rezultati i mostrave, me qëllim që qeveria të shpëtojë këtë skandal. Ndërsa vendi ku depozituan sot këto mbetje është pranë një zone të banuar në Porto Romano, gjë që është kundërshtuar edhe nga banorët vendas. Kjo është shumë helmi poshtë, na nuk e dim se çka ka mrena. Si me pa në i gjonë, si e dim, unë e thëm ka koqë që ta. Po mu se mle policia me shkua gjë me e posi gjithë koha, s'kam asë licenë si ta shof. Dhe jo në helmet poshtra, se me konë nuk i ka këthej shteti botës e i ka prun këtu. Kthimi i mbetjeve toksike u prit me protesta ku qytetarët dhe opozita akuzojnë qeverinë se është përfshirë në trafikimin ndërkombëtar të mbetjeve të rrezikshme, ndërsa kanë kërkuar transparencë se ku do të groposen ato.